është ironik, natyrisht, po pikërisht për shkak sepse është ironik, shërben për treguar atë çfarë është e padobishme. Atë që nuk të çon askund. Prandaj unë e shoh si pesimist, tash unë jam edhe autori vetë, kam drejtë që ta shoh ashtu si dua unë. Por kjo është arsyetimi që ne përdorim shpesh, s'dua këtë, s'dua atë etj. Dhe në fund pasaj mirë. Tani ç'është problemi? Po ta marrësh ta pyesësh se cili nga neve se kë do e kë s'do, dhe ti mbledhësh ata që duam ose s'duam, s'bëhet në gjë e madhe, zgatohet në gjell me aq pak material. Do të thënë, ne jemi në një lloj situate ku konstatojmë që partitë opozitare, po vetëm partitë, po edhe opinioni publik opozitar, shoqëria në tërësi, ka disa objektiva të përbashkët. Një nga këto që i paraprin gjithë të tjerave është çështja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Domethënë çështja e garës, si thot Adriatiku pak më herët. Do thënë, ne e kemi konstatuar, konstatoi edhe OSBE-u, Diri e konstatuan gjithë ka shumë, që në Shqipëri nuk ka pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ka pasur zgjedhje problematike. Kështu që, atëherë, hajde të bashkëpunojmë për të realizuar minimalisht këtë objektiv përbashkët që e kanë që të gjithë. Dhe fakt gjithçka është rrotull këtyre zgjedhjeve të lira të ndershme. Ta kemi garën në radhë të parë. Pastaj në garë le të fitojë dhe zoti Rama, po doj prapë. Nëse shqiptarët e duan, le ta votojnë. Po ne nuk e dim a e kanë votuar. Nuk e dim. S'kemi më marrë vesh ndonjëherë praktikisht. Çështja është hajde ti bëjmë. Dhe kur flasim më shumë për çështjen e kodit zgjedhor, tu vjen dhe ajo që thotë zoti Lubonja me shumë të drejtë. Do të thënë, a janë as janë dakord partitë e tjera. Ne konstatojmë gjatë këtyre se para 10 ditësh e nisëm këtë punë. Kemi punu me ritëm shumë të shpejt, me thënë vërtetën. Janë negociata që marrin me muaj, ne kemi bët gjithën për 10 ditë dhe shumë shpejt për në ditë të ardhshme, pastaj do bëjmë edhe tryezën. Brenda këtyre 10 ditë mendojmë që kemi gjetur vullnet pozitiv për të ardhur për të ulur në tryezë. Disa prej qefit, disa prej hallit, në fakt shumica prej sikletit, sepse ç'a bëjnë, gjithkush i vjen aty në tryezë ka një problem të vetin. Zoti Lapaj nuk do që tulet me Berishën tryezë, e kuptueshme. Zoti Berisha nuk do ndoshta të lëshoj penga diçka sepse i intereson për ruajtjen e pushtetit vet, që kanë opozitë etj. Secili do lëshoj diçka. Dhe unë mendoj që ka diçka të rëndësishme. Ai që do lëshoj më shumë, ai do përfitojë më shumë fakt. Pse? Sepse ai tregon shenjën më të mirë të vullnetit. Po zakonisht lëshimi nuk është se është i parë dallues, jo, dakord, po. Ai që lëshon në fakt është, se të gjithë do lëshojnë, patjetër, ai që lëshon në fakt është ai që tregon një shenjë të vullnetit të mirë. Ai që tregon që unë po heq dorë nga diçka imja për një interes të përbashkët. Për të kthyer pastaj tek diçka tjetër. Kemi një problem për çdo person që mund të unë gjatë kësaj kohe kam marrë me 10 mesazhe nga të gjitha format, rrjetet sociale, njerëz që takoj rrugë etj. Po mirë, kanë ata iniciativën për të thënë që po bashkohemi, ku diun për të. Unë konstatoj që njerëzit se realiteti vjen ndryshe pastaj, siç është edhe pjesa protestës. Po, unë deri në këtë moment e kam konstatuar këtë gjë. Zoti Lapa ja ku e keni këtu, e ka treguar gatishmërinë e vet. Po them zoti Lapa, në fakt, pavarësisht se ta thash fillim që ne kemi folë me përfaqësues më tepër. Dhe domethënë, ky vullnet është treguar. Çështja është që nuk mjafton vetëm kaq. Dhe të siguroj që ne edhe kur kemi kriju këtë grupin për shkak, për çdo një personi që i kemi propozuar, kemi marrë 3 të tjerë të cilët kanë ngurru. Dhe kemi bërë vetes autocensurë sepse ka plot temra për shkak që do ishte shumë mirë që të ishin ashtu. Mirë, i themi vetes, po nuk vjen, nuk vjen sepse dim nga përvoja që është dikush që pavarësisht vlerave e peshës që kanë në opinion publik, nuk përzihet në këto gjëra sepse s'do të bëhet pjesë me politikën e tjerë. Dhe ja ku i gjetë 5 njerëz që vendosen të bëhen pjesë në politikë. Sepse bëhen. Në momentin që ti asociohesh me parti politike, direkt do të fillojnë do të sulmojnë me të gjithat e listën e atyre që thanë aty. Në të njëjtën kohë do thonë edhe Klyshi Saliut, edhe agenti Ramës, edhe Soroist, edhe çfarë të duash ti, gjitha format e mundshme. Zoti Lapa, ju keni dëgjuar më tepër nga këto.